Serbia është vëndi i parë në Balkan që merë dozat vaksinës Pfizer. Ministri shëndetsis në Serbi, Zlatibor Lonqar, deklaroj se dozat e para do të shpërndajnë këtë javë. Dërgjese e parë do tjetër e të 5.000 vaksina dhe do të ndajnë fillimisht në shtupitet moshuarve. Si pas Lonqar, Serbia do të marë në këtë kohë vaksinën, sepse ishte një nga 5 shtetet e para në botë që në një kontrat me Pfizer. Vështë një, Vësh një suksesi mas të jesh një nga vendet e pare në botë dhe në Europë që do të bëjmë vaksinën këtë periud. Ne ishim një nga vëndet e pare në botë që në shkruam një kontrat me Pfizer. Unë shpresoj që edhe produës dhe tjerë të marrin licensën dhe qytetarët e Serbis të kërën mundësi të zgjedhim vaksinën e cila do tjetë falas. Vaksinat janë planifikuar të tërgojnë në rajonë në dy mënyra. I pari është programi organizatës Botërore të shëndecis, COVAX, i cili mundëson që vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme të sigurojnë vaksinën, ndërsa i dyti është përmes shteteve individuale që do të kenë të pritë vaksinash. Deri më tani, programi ka kryuar marveshe furnizimi jo të dyruese me kompanit AstraZeneca, Novavax dhe Sanofi për një total rrëth 400 milion vaksina me mundësit përositës në qindra milion dozave shtes, ndërsa rrëth 9 milion dozat vaksinës jam bler nga shtetet ndryshme. Një ditë më para, Administrata Amerikane e Ushqimit dhe Barnave miratoi edhe vaksinën e kompanisë Moderna.